إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله سبحانه وتعالى أيضا في محكم كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Falenderojmë të madhin Allah krijuesin ton I cili na ka krijuar dhe na ka veçuar nga të gjitha krijesat na I dha mend për të menduar E na I dha syt për të shiquar e vesh për të ndëgjuar Të gjitha nga këto cilësi, nga këto shqizat e cilët ne I përmendëm Allahu Gjelle Shanuhu e Gjelle Gjelaluh I adhar të gjdo krijese përveç njeriun që e dalloj me logjikën e ti që ai me antës e cilës me dalluat të bardhën dhe të zezën me dallu të mirë dhe të keqen me ditë rrugën e drejt dhe jo rrugën e drejt Salatët dhe selamet tonët si qerta ja tregojnë njeriu të më të mirë të Allahu pejgamberit e funit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam familjes e tij të ndershme, shokëve të tij besnik dhe besimtarëve të cilën ndjekun me sinqeritet këtë rrugë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër musliman. Të nderuar vëllezër, jemi krenar që jena ummet I Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe jem pjesëtar të kësaj feje që Allahu e dashti për njerëzimin dhe ka dasht Allahu Gjelle Shanuhu mu në mesin e Evropës ky grup njerëzish me qenë më ndrysh në besim me qenë në besimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me të vërtet nderuar vëllezër musliman ky popull shqiptar këta njerëz të cilët kanë qenë të ngërat gjithherë të okupuar nga okupime të ndryshme me lloj parendorish e lloj kralevina vetëm se kanë qenë njerëz të lidhur me zveti të dashur me zveti të respektuar kanë vujtur dhe në tokat dhe shtëpit në vatrat e tyre kanë qenë rob dhe një popull që vuhen shumë dhe thot popull me një fjalë popullore zullumi kuten nga e trasha Kur fillon dikush me të bo zullum tepër jashtë normales, atëherë I vje fundi. Jemi një popull e din çka është dhunë, e din çka është mos me pas të drejta, e din çka është me qenë I robruar. Por, më lejoni pasi ju keni një pushim dhe s'keni më shku në puna mendoj. Që ta bëjnë një pasyrë të shkurë të këtyne muslimanëve në këto treva ku këtë popull gjdo armik që ka ardhë në këtë vend gjdo okupues ka dash milon diçka të ti me okupue deri në vend deri në skajt të shpirtit të ti nuk ka mund askush që t'ja ndryshoj gjuhën e ti nuk ka mund askush që t'ja ndryshoj veshën e ti nuk ka mujt askush
që të ndryshoj punët e tina që i ka pas të bereqetshme, dhe është vërtet një popull bujar dhe krenohëm me këtë popull, por mos harroni, për shkak asaj cilësie që ka pas ky popull, Allahu e ka nderue. Ka pas popull më të mëdhej se ne. Ka pas popull që kanë vlera ndoshta më të mëdha historike. Kur të përmeni historinë do të thejmë të historia. Por Allahu Gjelle Shanu e Gjelle Gjelalu të rungun atë lozën e këti populli ku kam rri, ja ka dhonë Allahu dhe ja ka shtëri në zemrë dhe trurin e tina fjallën La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mandej me përqafimin e kësaj feje, ky popull o shtyp edhe më shumë. Me xhelozin e dytë e që është më e rëndë, religioni. Pse ky popull në mesin në gjirin e këtyre rreth e rreth, jo besimtarëve, jo musliman, me manifestu besimin e tyre të pastër pas një paganizmi, të sinqert, dietar me kuptimin e fjalës. Ku oda të ky popull e ka pas rolin e universitetit, rolin e shkollës, ku në për odat tona është mësuar gjithçka, ka fol i dituri dhe nuk është ullë në balë të o gjakut gjithkush, vetëm ai që është i Zoti. Për ata kanë thonë një fjallë popullore, çka e prish muhabetin në odë dë vetë, njëri i cili din e nuk flet dhe ai i cili nuk din edhe flet. Allahu na rujt prej këtyre dy cilësive. Kur ka shku musafiri, i kanë thonë Zoti shtëpis, duhet të paguish ushimin që e ke hangër, jo me pare, po lena një fjallë, lena një dije. Kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në luftën e Bedrit kur i nxoni rob Jesir, një numër të konsiderueshëm të besimtarëve që ata ishin edhe të afërt në gjak, krejtë me nduën se kanë ja uhje kokën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, jo, se të cili për ju që jam mësën dhe të burrave tanë, rëzmive tanë, shkrim lezimin, është i lirë. E oda të këtë popull të ndërruar vëllezër musliman, ka pas rol të madh. Dëgjoni. E kom thonë, e thonë dhe do ta thonë. Mos shumti, pas sa vjete që muslimanizmi dhe islamizmi me shekuj ka lullzuar në këtë vend, dy lëndë mësimore janë të cilat mos shumti i kanë bërë dëm dhe ja kanë shpërlat trunin popullit shqiptar në përgjithësi. Në çdo vend ku folit shqip, janë dy lëndë mësimore të cilat ja kanë shpërlat trunin, jo komunizmi, jo marksizmi, jo lëndët të cilat i kanë ditë edhe i kanë lexuar se edhe ata të cilët kanë qenë komunista e kanë ditë se së kur gjë, po duhet me mësuar me hinë punë dikur. Ka qenë i popullin vendosur. Po që mi është shpërlat trurin, këti populli është historia dhe letërsia e gjuhës shqipe. Letërsia, jo gjuha shqipe. Se me gjuhën tonë nuk ka gjuhë, por me gjuhës e Kuranit pak mirë. Sepse kur lexon një shqiptar musliman, lexon Kur'an, nuk mundesh me dallue nga vet arabi. Se ka dosh Allahu Azza wa Jall që të gjitha vend artikulimet e shkronjave ky popull më mujti me i shqiptue. Dhe kur të nish muslimonin, edhe pse nuk ka shkollë, kur thot La ilaha illa Allah, thot kamonila ashtu qysh e ka thonë Gjibrili, Muhammed Mustafaja dhe shokët e tina dhe gjenerat pas gjenerate. Një gjuhë e pasur me shqiptime, kurse në disa popull i vërejnë se
se nuk kanë mundësi ta shqiptojnë fjalën la ilaha illallah, po nuk po du me thonë me belbua ashtu siç e thonë arab. Dhe kur lexojnë Kur'an, i dallon shumë mirë se nuk është arab. Subhanallah. Edhe pse nën shkronja nuk janë të gjuhës shqipe, edhe pse nën shkronja nuk janë të gjuhës shqipe, gjuha shqipe në letërsinë e saj, në gjuhën e saj është të pasur, ka edhe vend artikulime të tjera. Edhe pse nuk gjinën në alfabet, gjinën në shqiptim. Të gjithë na i thëna lëmë, në nuk ka gjuhë shqipe. E shumë shkronja tjera. Ky popull është popull i cili ka marrë vlera, nuk ka pranue asesi vlera jo të mira. Edhe pse kanë qenë pagan, edhe pse kanë qenë besimet kota, por një e kanë ditë nga njeriu përfiton, se njeriu din ti do të përfitosh që të ngritësh, por nuk e kanë lënë më ngritë këtë popull shumë njerëz të cilët për fat të keq edhe nuk është mirë i përmendur. Unë thash, këtë popull Allahu e zgjedhi për shkak zullume që ju ka bë, pa drejtësi që ju kanë bë, vujtje që ju kanë bë, bele valla, edhe familje të tëra i kanë djegur, rreth kësonve i kanë lidhur me tel, gra e fëmijë e pleq, lëri më të tjerë, dhe i kanë përsekutuar këtë popull dhe i kanë djeg në shtallë të lopën, i kanë djeg në pleme quhet veni ku ruhet ushqimi, vetëm e vetëm se kanë qenë një popull i mirë, një popull besnik, që beni valla, ku i kesh nuk i ka po. Por, çdo herë zullumi kur të prohet, te i kalon njeriu normat e tij. Te i kalon normat e tij. Allahu në Kur'an thot: La ikraha fi din. Jam të shpjegu dy ajete kuranore, ajete të cilat janë mas ajetet më të madh kuranor. Ajeti më i madh në Kur'an është të spidova tonë të një. E dy ajete pasojnë këtë sure shumë të madhe. Shiko të bëj direkt me këtë popull, shiko të bëj direkt me këtë vend tonin, ku është lasa më shumë se një herë me gjak. Por mos harroni, ata të cilët kanë vdekur, ata nuk janë të gjallë, thot Allahu, po gjallërinë e ty ju s'mund ta kuptoni. Por arsye se njerëzit që jesin gjallë, i keq përdorin të vdekurit, i keq përdorin dëshmorët e këtij vendi. Allahu ka thënë në Kur'an: La ikraha fi din. Nuk ka dhunën në fe. Kujnë ju komunista dhe historianë të cilët na keni mësuar se turku me shpak na ka dhënë fen. Kujnë? Jo na keni marrë çaf. Unë e mësu vetë se turqit me dhunë e ka dhënë fen. Kujnë e për budall me kuptu këtë fjalë? Kush më të dhe jep diçka me dhunë? Kush ka qenë para turkut? E kush ka arë pas turkut? A mujti të ndryshoj? Asnjëherë. Por kundrazi, i ka marrë vetëm elementet e mira, se ajo oda dhe sofra e rrumbullak. Edhe sot në Perëndim, gjithkund quhet sofër e rrumbullak, kur hime në një mbledhje të ngushtë. Por arsye pse sofra e rrumbullak? Ky popull e ka tërvesën, po shprehën popullor që në tërves kur unë Zoti shpisi ka kqyrë se cilin në sy nga antarët e familjes, se kur ullë më hëndër bukë, e ka pas urin, i ka shique se cili pa hanë me bismillah, cili pa bismillah, dhe si po sillet në ushqim, sepse qeni i tërbuar, kur e takon stërvinën, nuk din që ka ndodhë dhe hoha tjeri me tjetri. Kur i ka pas e po hanë me razi, kur i ka pas e se cili pja shty tjetri, ka ditë se ka razin në vllazillakun e tij. Dhe ka rritë, dhe unë vetë, dhe në 72 antarë kom gjithë familje, kom homër buk me ta. Kurse sot, burë e grusë për më le kalujnë, tere më vëllë me. Edhe ata të donë. Problemi më të madh që e përko shteti jotash, ku me ju gjithë strej atyre të pastrejve. Plus shpia, pa njesë.
Allahu ka thënë la ikrahe fi din, nuk ka dhunën në fe. Neve në ka mësu historianët dhe ata komunistë për me se turqit në kanë hapë fejnë me dhunë, nuk është e vërtet. Po të regon historia. Dhe mani me, që kjo luft para 16 vjetë sa ndodhe, 98-99, atë shumë ka mu të formue, atë shumë ka mu të vijue që na kemi përjetue, kur ne do të vdesim të gjithë që kemi përjetue, kur do të vinë generatat pas nesh, do të shihni se kanë me dhonë se cili atë mendimin e vetë, në kom të vështrimin e vetë, a ka me qujtë kom të gjorën, a kom të dreqit, a kom të ati, vetëm e arri qëllimet e ti. Por këj popull nuk meret fort me të kalumat, po meret me tashmet dhe dhënë Allahu Azza wa Jall. La ikrahe fi din, s'ka dhunën në fe, dhe historia ne ka mësuar të nderuar vëllezër se muslimanët në Kosovë dhe vendet në Shqipëri janë hinë fe me dhunë, dhe nuk është e vërtetë. Po ne jemi ata të cilët e kemi mësuar dhe i kemi shohur turqit sa kena mujt. Është e vërtetë se ka qenë okupator, dhe okupator që mund quhet edhe vllavi yt, okupator mund quhet edhe gruaja jote, okupator mund quhet edhe baballaku yt, me shtatu. Kur përzihet dikush në shtëpi, se lënë në kaftorin dhe me shtitru që shdon ti, e me shkurtu, e me prej që shdon ti, e me mirë arën tonë që shdon ti, a nuk quhet okupim? Quhet okupim pa marrë parasysh që ki grue, apo e ki evlat, dhe ju shumire ti në shpire juj, a i në tira jo. Se s'ku të zëme këshirë televizorën ku dënë ti, po ku dojnë fëmija ti. Mo po me ndruhe, piskama, vërtet në shtareja ma shumë se fëmija. Edhe kjo është okupim. Se cili do të me pas televizorin e vetë, se cili do të me pas domën e vetë, për me pas një liri, në këtë popull nuk o kam kështu. Në këtë popull është pullër burri, zoti i shpis, dhe unë i zëri i burrave, e jo i fëmijëve dhe grave. Pa do shmi në shmu ata, se ne shumë i dojmë dhe burra punën për grave për fëmijë shumë. Mirë po, Allahu Gjallu Ala ju thot në gjithë historianve, dhe atyre të cilët ka thënë la ikrahe fi din, nuk ka dhunën në fe, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, veç u sharua e rruga e drejtë dhe rruga jo e drejtë, e mira dhe e keqe. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Allahu Gjallu Ala ka sharu se është e qartë rruga e mirë dhe rruga e keqe. Dhe muslimanët e këtij vendi e kanë ditë, o Allah, betohem Allah, e kanë ditë çka është e mirë dhe çka është e keqe. Fal njerëz të tanë të mençur dhe odave të cilët kanë nejtë burra ta. Që me mija anekdota dhe tregime kemi nga populli jonë, të cilët i kanë treguar në oda, ngjarje ku nuk ka pas media, ku nuk ka pas televizora, nuk ka pas iPhone dhe wireless. Po ata çka me punën e tyre ku kanë shkuar dhe kanë bujt, kanë bërë konak, kanë marrë dhe kanë përfituar dhe kanë përcjell konakun tjetër, kanë qenë popull që s'kanë rrejt. Dhe këtë rezultat e kësaj i ka dhënë Islami, se vallahi një popull rrens, një popull mastrues, një popull i poshtër Zotit nuk e jep Islami. Nuk e jep. E për fat keq, lutem Allahun azza wa jalla, Allahun e pastron këtë çështje. Thash dhe letërsia na ka marrë në qafë, sepse letërsia e gjuhës shqipe dihet nga kush është shkru. Dhe gjuhën shqipe kush e studion e din shumë i letërsia e vjetër dhe letërsia mesjetare dhe mirë, nuk thëm gjuha shqipe, sepse mu ata të cilët kanë qenë të zotë e penës, mu ata të cilët kanë shkru populli tanë këtë 100 vjeçin e funit, nuk ju është tregua historia e të rejt e pishtarëve tanë. Vetëm se e ke mësu na infrashin, se ka qenë një poet dhe ka thonë punat e dit, e këtë fjallë na infrashin, ka e kanë zirë nga hadithi Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Nga hadithi Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam, nuk na kanë tregua asë njeri prej profesorëve tanë, se na infrashin ka qenë hoqë. Abdul Frashi dhe Sami Frashi kanë qenë prej familjes besimtarve, dhe Abdul Frashi për veprave të tina ka arrit një shteti të mban që ka qenë okupues i këtij dhani, me u bë alfabetin.
themelues e alfabetit turk në latinisht. Është një shqiptar me mjekër musliman i cili ka falë 5 kohët namaz. Në shtrëgu dhe më shef këtë qështje. Këtë qështje nga e morën këta të cilës skuzofte me shkru, sidomos muslimanët i kanë dëmtu në këtë dynami dhe nuk e kanë mësu asë një nëzënsi se në ajë familja Frashëri dhe shumë poetët tjerë shqiptarë të cilët kanë qenë musliman kanë pas në vetën e tyre ka pas edhe i musliman lëk. Kurse për një krishter jërë një mdëratën e tjetërin e tjetërin shumë mirë e di historinë. Ka qenë prej Filon Venin, tjetërin Bukuresht, Fanoli e gjashme me to. Kurse të krejmë pak më vetë që ndërlidhet me figura historike, sot do të osgjarojme atë qka na e dina mes rreshtave edhe nuk tregohet. Sepse populli janë njerëz më të diturit i ka pas të mejtepeve. Qka është mejtepi? Mejtepi ka qenë edhe fshati jam ku e kam prejardhen e ka pas mejtepin. E s'ka pas fshat edhe ende egzistojnë mejtepet, vendet ku i mësue, jo me drasi. Mejtepi është si kurse me quë që ta është para shkollë, ku fëmijët e vogël i kanë quë dhe i kanë mësue elementet e para të shkrim leximit dhe mësimin e fejës të tyne, fotarisht dhe kontarisht. Atëhere, në këto, në letërsinë e gjuhës shqipe, nuk nga është tregue se Naim Frashi ka qenë edhe hoxh dhe ka ditë me lexu Kur'an dhe në recitimi i tina në gjuhën arabe dhe të folit të gjuhës arabe dhe gjuhës persiane nuk përmendet apo nuk përmendet fare hiç. Mandej, Ismail Gjemali, i cili e kryti mejtepin dhe medresën e lartë të asoj kohe, nuk përmendet asku një histori, kjo burri i cili ka mjekrën e bardhë, i cili del dhe sot njerëzit e festojnë ditën e tina, nuk tregojnë se ai ka qenë një besimtar shumë i mirë, që besimi i tina e kanë ngrit, por mos më jutut, me azembejtën e shumë tjerë, mos më frigu asë njëherë kush kësë armitë. Kush i bëri këta? Të fort besimi i tyne islam. Ma nga të historisë, për familjen Jashari, kur shkojsh dhe bisedojsh me tafë, në 4 sy, ma të ngush, pa prezent dhe në medjave, tregojnë se ata nuk i kanë zonë miku flejtën për e në konqurë. Qka i në konë të po? Të homër si fërë. Jenë qu me folë sabahin, të mora vdes, një familje besimtare. Ky islami cili i ka kalit, nuk i një këtu në për medja, po i një me kështu, dhe sot njerëzit tanë intelektualën thojza, vend që të shkojnë të vizitojnë familjet e këtyre që kanë dhënë për këtë vend, shkojnë të vizitojnë vorret. Qka është kjo? Mu ka drek baba për mje fjale. Baba është në dhe. Dhe pejgamberi ka ndalu në shku me vizitu vorret, fillim po babon ta shkojnë të vizitojnë vorret. Në ashtë ajo kujton vorret se kini me teka dhe i kone muslimat mije. E njerëzit tanë, paria jonë, vjen 28 nëntori, shkojnë të filoni, a nuk shkojnë mja qenë derën, bashkë luftarit tina, trojgjat tina, që familjet e dëshmorme, valla bila, jënë gati në atë kategori më të dhëmshme të shoqërisë për shkak të varfërisë që kanë. Saj që ka qenë maj miri dhe krahi djatë të tyre ka vdek dhe në me jetima. O vëllezër, historia shkruajnë, po shkruajnë që shë po kryt ai që ka shkruaj. Por ata, fjallën e merë era dhe shkrimi jetë. Muslimat të ndershëm shkruni, muslimat të ndershëm shkruni, mos pritoni, sepse shkrimi është gjë që jetë. Shkrimi është gjë i cila jetë për të jetën, si kur Naim Frashi, në atë kohë ku ka qenë okupuar, në atë kohë ku ka qenë që shka qenë ajo kohë, ka ditë bakti e bujësime për shkru e vendin e vetë për mishtime dosht, vendin e vetë cili. Kurse sot të rritan, dojnë me do për Kosovë dhe spilon, dojnë me ikë. Nuk bën me ikë për venit të në vëllëzër. Edhe në qëmë se varfëria maksimale vdishën vendin tënë, po në burë anin i kujnë të shku.
Nuk pranon as Evropa, as Amerika, as kërkush nuk pranon ty se i huje. Në gjuhën tonë popullore dhe jaban gjim. Jaban gjim që në gjuhën gjermane për gjuhës aslandera. Pa marë parasysh fa statusit fiton teje, je i huaj. Rënë në vendin tënë, sepse është fjala tjetër popullore, guri ronë peshon në vendin e ti. Guri ronë peshon në vendin e ti. I drejtohëm Allah Azza wa Jall me lutet sinqerte që Allahu këtë popull që ka lutë e gjithëherë. E lutë Allahu Azza wa Jall që rinin e këti populli Allahu të udhën, që ka uzu dhe ma shumë të udhën dhe të bënd të kapër në fejnë e tina, në ardhevën e tina, sepse ndëruar vëzë rëziko është qita është pas lirimi. Njeri ju pasi të shlirohet mundet me hupë shumë. Sa kemi qenë trobluar, kemi qenë bashkë, ta që me një ruaj në bo pike 5, e në këtë në rana së mujna me hupë vetë. E lusëm Allah që Allah të nërun fejnë tonë, nërun popullin tonë, rinin tonë, gratë tonë, apo baballarët tonë, pushtetin tonë, vendin tonë, cilën me gjak e kemi rujt dhe në këtë moment, por mos harroni se Allahu Gjelle Shanu e ka dash dhe të ndoj, inshallah, në qofë se na e dojmë Allah subhanahu wa ta'ala, e kulu qavli hadha, wa astaghfirullaha li wa lakum.